Mesazhi imi sotëm është i thjeshtë. Edhe 20 ditë na ndajnë nga momenti i një vendimmarrje shumë të rëndësishme, historike, për Shqipërinë që të gjithë duam. Edhe 20 ditë për të vendosur me votë se kë do të merrnin punë për të udhëhequr vendin drejt ardhmes, për të çelur negociatat për antarësimin në Bashkimin Evropian këtë vit, për të garantuar zbatimin e plot të reformës në drejtësi dhe quarin para drejtësis një orë më parë të gjykatësve e të prokurorëve të korruptuar, për të rritur edhe më shumë ekonominë dhe punësimin, për të përmirësuar më tej arsimin dhe shëndetësinë, për të hapur kantiere të reja infrastrukture rrugore, arsimore, shëndetësore, përmes programit tonë 1 miliard për rindërtim. Edhe 20 ditë për të vendosur me votë diçka me rëndësi themelore. A do t'i hymë më në fund reformës thellë të administratës shtetit, për ta kthyer në duart tuaja çdo zyrë që duhet ju shërbej ju të gjithëve pa dallim, apo do të vazhdojmë avazin çerek shekullor të kapjes shtetit nga partitë për të punësuar njerëz në këmbim të votave. Këtë e keni në dorë ju, të gjithë ju që qaheni me drejtë për pausitë pafundme në zyrat e hipotekave, patentave, licencave, dokumentave, dhe vetëm ju mund ta shpëtoni veten, familjen, shtetin ton nga të paudhët që ju nxin jetën prej 27 vjetësh në ato zyra. Kemi hedhur përmes reformave tona themelet për të bërë shtet, shtëpinë e përbashkët të shtetit modern shqiptar. Ama edhe 20 ditë janë për të vendosur a do të vijojmë më tutje me guxim dhe vendosmëri ndërtimin e kësaj shtëpie në oborrin e familjes bashkuar europiane, duke i hyrë reformës më të dhimbshme për partitë, po domosdoshme për ju dhe për Shqipërinë, po aq sa reforma në drejtësi. Ja, shumë njerëz të zot, me shkollën dhe eksperiencën e dur, ankohen e dëshpërohen me plot drejt se nuk e fitojnë dot një vend pune në shtet me merit, sepse vendin e tyre e zë një shërbëtor partie që rëndom s'ka as shkollën dhe as eksperiencën e dur. Në zyrat e shtetit, sidomos jashtë Tiranës, ju ndesheni vazhdimisht me zyrtarë tillë, ashtu si kundër ndesheni vazhdimisht edhe me presionin për të bërë me një parti që të fitoni një vend pune në shtet, natyrisht në këmbim të besnikrisë ndaj partisë. Administrata e shtetit tonë, përveç pjesës lartme të administratës publike, për 27 vjet është kthyer tani më në një tepsi që ndahet mes partive, sipas peshës në koalicion. Nëse duan të bëjmë shtet serioz, dinjitos, modern, do t'i japim fund kësaj historie të tepsi shtetit. Nëse duam të luftojmë dhe ta shkatrojmë në themel kancerin e korrupsionit në trupin e administratës shtetit, duhet luftojmë me votë në 25 qershor për t'i dhënë fund shtetit tepsi për partit. Nëse duam të marrim shërbimet e merituar në zyrat e shtetit kudo në Shqipëri, duhet që 25 qershori ta bëjmë ditën e një kryengritjeje popullore me votë për përmbysjen e këtij sistemi të kalbur dhe të kapur brenda shtetit që ushqen partit duke u marrë shpirtin qytetarëve. Unë jam gati. Jam gati ta udhëheq këtë betejë madhore dhe etike për Shqipërinë që duam me shtet, punë, mirëqenie, nëse ju do ta përdorni votën 25 qershorit jo për të bërë tifozllëk për parti të ndryshme, por të investuar besimin tuaj tek unë dhe Partia Socialiste. Nuk duam më shumë pushtet për vete. Duam më shumë fuqi për ta bërë këtë betejë të betejave me sukses dhe për të çliruar ju nga hallet e mungesës kësaj betejë. Mos tani lini dorë partive të tjera dhe të llogarive të tepsisë vjetë të pushtetit që e kanë penguar për 27 vjet Shqipërinë të ndërtojë një administratë të shëndetshme, me njerëz të zot dhe të garantuar në punën e tyre nga aftësia, jo nga partia. Edhe mos i dëgjoni radhat e katundit politik e mediatik për bashkëqeverisje të paravendosur me PD-n apo për komplot kundër LSI-së e partive të vogla. S'ka asnjë plan për bashkëqeverisje dhe nuk ka asnjë komplot. Pjesën e parë bëm shumë. Në pjesën e dytë duhet bëjmë shumë më shumë. Dhe besomni, për të bërë shumë më shumë, nuk kemi nevojë për një bashkëqeverisje të radhës të kushëzuar me vazhdimin e coptimit të administratës sipas përqindjeve të partive, po për qeverisje të kushëzuar vetëm nga një kontratë e qartë me ju, me të gjithë ju, pa dallim bindjesh politike.
Mos harroni që 25 qershori nuk është një ndeshje futbolli, ku shkojmë në stadium gjithë si tifoz, njësoj si kur ishim fëmijë dhe derisa të vdesim. Asvota nuk është një bilet stadiumi për të mbështetur verbrisht skuadrën e zemrës. Qendra e votimit s'është stadium, po qendër vendimarrje për vendin, komunitetin, familjen dhe vetveten. Rezultati 25 qershorit nuk është rezultati një kampionati që vendos se kush skuadër do ngrej kupën, por rezultati një investimi të secilit nga ju në besim tek skuadra që do drejtojë Shqipërinë, ekonominë, arsimin, shëndetësinë dhe më radh për 4 vite të tjera të ardhshme. Vota pra nuk është bileta e tifozit për të bërtitur fitore kur mbaron numërimi, po është një letër me vlerë, cilën secili e investon për të ardhmen e këtij vendi, për të vendosur cilën skuadër do të marrë populli sovran në punë që t'i shërbej atij dhe vendit për 4 vitet e ardhshme. Bindjet janë bindje, djathtas, majtas, në qendër, ndërsa zgjedhja 25 qershorit nuk është zgjedhja e zemrës tifozit, po zgjedhja e logjikës adetare dhe interesit të drejt për drejt qytetarit për vendin dhe për familjen e tij. Ndihmoni, na ndihmoni të bëjmë shumë më shumë se sa bëm në këta 44 muaj që qeverisëm Shqipërinë. Hapini fort syt e mendjes dhe shikoni e gjykoni se aq shumë sa mbetet për të bërë, askush, vërtet askush përveç nesh nuk e bën dot. Përndryshe, po votuat si tifoz, po undat si tifoz, Shqipëria, ju, familjet tuaja nuk do të shërbeni dot si qytetar të barabart nga ata që do t'ju qeverisin nesër në bashkëqeverisjen defektoze të radhës në aspektin e shërbimit nga administrata. Na ngarkoni ne përgjegjësinë për të bërë gjitha ato gjëra që mbeten ende për të bërë. Bashkoni këtë herë në një vot kuqezi për skuadrën që unë drejtoj dhe ju siguroj se nuk do të pendoheni. Këtë zgjidhin kryeministrin, Lulin, Petritin, Shtimin apo Benin. Askush nga këta, as nuk bëhet dot njëherë kryeministër, dhe as nuk e bën dot të detyr as në ëndrrën e vet më optimiste. Atëherë pse do të çoni votën për ta? Që me votën tuaj të ushqejnë partinë e tyre, duke vazhduar avazin e vjetër të ndarjes shtetit, copa, për llogaritë të nomenklaturave partiake në qendër e në provinca, dhe drejtorve elektoral në për zyrat administratës që pastaj ju nxin jetën ju. Të kuptohemi drejt dhe të kuptohemi shumë qartë. Në këtë pjesë parë, koalicioni ynë ka bërë reforma që s'jam bërë në çerek shek. Edhe pse ne qëndruam timon me të tjerë në prerë, si që është bërë zakon të thuet nga unë gjatë se fushate. Në pjesën e dytë që fillon me 25 qershor, na duhet një mandati plot për të mbajtur drejt timonin e reforma, pa qëndë kushëzuar në shpejtësinë dhe thellësinë e reformimit të vendit apo të masave për të bërë shtet nga reat që nuk duan ta prekin themelin e kalbur të administratës shtetërore. Se partitë e tyre, të gjitha partitë përveç tonës e kanë të lidhur jetesën apo mbi jetesën me punësimet e klientelës partiake në shtet. Ne nuk jemi kundër koalicioneve, po unë nuk do të isha as i drejtë me këtë vend dhe as i sinqert me të gjithë ju. Në qoftë se deri në 25 qershor nuk do t'ju paralajmëroja për rrezikun që të mos ja dalim dot, ta bëjmë Shqipërinë me një administratë shtetërore dinjitoze që meritoni të gjithë ju, nëse ju nuk na e besoni të plot përgjegjësinë e drejtimit të timonit të qeverisjes. Që askush mos na jap nesër votat për reformat, duke marrë si shpërblim punësime partiake në shtet. Juvja humbi mbrëm. Por asnjë nga ne, spektatorët e Juventinit, nuk humbëm ndonjë gjë. Ashtu si kundra asgjë nuk humbën në rrugën drejt finales të gjithë spektatorët e skuadrave të tyre të zemrës që u eliminuan njëra pas tjetrës. Fitoi Reali, më sa duket është viti i ngjyrës mavis, kemi ç'a bëjmë. Por spektatorët madridist nuk fituan ndonjë gjë më shumë se ne, spektatorët e tjerë, përveç gëzimit mbrëmshëm që sigurisht do të donim ta kishim përjetuar vetë. Po s'ke ç'i bën. Ky është futbolli dhe sidoqoftë ndeshja mbaroi. Sot është një ditë e re dhe jeta për ne vazhdon. Një betejë ku askush nga ju nuk është spektator si mbrëm, po protagonist në një vendimarrje të madhe për atë dheun tonë përbashkët. Më shikoni në sy dhe më dëgjoni mirë. Kemi ndorë të bëjmë historinë pjesën e dytë, të gjithë bashku, socialist e demokrat dhe të tjerë akoma, duke u bashkuar në 25 qershor për të bërë shtet, jo duke u ndarë për të bërë tifozlëk. E jeni ta provojmë të herë, ta bëjmë ndryshe nga gjithë herët e tjera.
ta bëjmë si kuqezi këtë rrugë së bashku drejt 25 qershorit dhe ta vendosim me votë dhe me besë që ta çojmë flamurin e Skënderbeut dhe Ismail Qemalit në oborrin e Bashkimit Evropian. Ta bëjmë Shqipërinë shtet shëmbullor dhe i bëjmë shqiptarët bashkë, zot në shtëpitë e tyre dhe në çdo zyrë shteti. Numri 2 është i duri, jo vetëm për socialistët, po edhe për demokratët. Për një pjesë dytë fantastike, si ajo realit mbrëm për Shqipërinë që duam, me shtet, punë, mirëqenie.